Një 39-vjeçar shqiptar u gjeti vdekur në provincën e Trevizos në Itali mëngjesin e kësaj të diele. Bledar Dedja që shihni në këtë foto u denoncua i zhdukur nga familjarët pasi nuk ishte kthyer në shtëpi pasi kishte mbaruar punën. Trupi i viktimës u gjet në një pyll në Paderno. 39-vjeçari u gjet jashtë makinës së tij Tiki Benz me plagë të shumta në trup. Mediat italiane raportojnë se pas ekspertizës rezultoi se viktima kishte tentuar të vetmbrojë nga sulmi me thik. Arma e ftohtë e vrasjes nuk u gjet në vendin ku ndodhi krimi. Makina e viktimës ndodhej rreth 100 metra nga vendi ku u gjet trupi pa jetë i 39-vjeçarit. Deri tani karabinierët italian nuk kanë një pistë për vrasjen e shqiptarit, ndërsa dyshojnë se mund ketë pasur ndonjë konflikt të kohëve të fundit. Mediat italiane shkruajnë se Dedja, i martuar dhe babai i dy fëmijëve, jetonte prej 20 vitesh në Itali. Së fundmi ai punonte në një restorant në zonë, ndërsa më parë kishte punuar si murator.